kuptoj, e kuptoj. Bledi, modeli, mentaliteti. Shikom. Pse pak kush e kishte, dhe me thënë, mentalitetin edhe këtë modelin e të rinjve në politikë, pse pak kush e ka si Bogdani, që sot nuk është ma, edhe për cilin a i do të mbahet më gjatë. E di pse, sepse... Pa marë formën e... Pa marë emrin, pa humbur emrin edhe pa marë formën, dhe kjo është sfidë e madhe, është një sfidë që e nisi i Gerti, mund t'jenë shumë të tjerë që luftojnë për ta ndryshu këtë model, pa as kush nga ne nuk e dinë nëse doja dalin apo jo. Ka një problem si shka të reguar koha, me ndojnë, që Gerti nuk ishte regullit, Gerti ishte përjashtimi. Që përforcon regullin. Që të regon se si në fakt e është regullit, pra ndaj ne imi duke diskutuar sot për Gerti, pra thash për te moshës, që është në dramatike, po flasëm realisht për modelin, po për shkak se Gerti ishte realisht përjashtimi nga regullit. Unë, me ajsa e kam njërë dhe me ajsa e kam djekur, Gerti nuk ishte nevoj për politiken. Pra, këtu ram gjithë dhe akord që Gerti mund t'ishtë... Do në të tjepte, jo të merte. Jo, jo. Politika kështë nevoj për Gerti. Pikërisht. Ose politika, si shpo bjem dhe akord gjithë, ka nevoj për të tila modele. Të cilët, si me thënë, Gerti kishtë një gjithë shumë interesantë, për Gerti s'kishtë e moshë teknikishtë si individ. Pra unë e mbaj mënd të maturuar si 28 vjetë shkër kemi njohur, si 24. Pra kishtë të njëtën maturi, nuk ishtë asë një loj, nuk ishtë eksese. Dhe konsideroj si i riu në politikë, se nuk u vjetrua kur, me sa duket, në këtë modelin e vjetër që ne... E dip se nuk u vjetrua, sepse askush nuk mundi thosht, edhe nuk mundi thot Gerti që ti, po thejmi je, e si mënë produkt i Sali Berishës, apo je produkt i Lulzim Bashës, apo je i produkt i këti, produkt i ati. Gerti ishte produkt i vetë vetës... Kishte vullin e ti. Dhe kishte bashkunuar si barabart dhe jo si vasal, nëse do në të them kështu copë, qoftë me Zotin Berisha, qoftë edhe me Zotin Basha, apo si i til edhe kur nuk ishte me asë njërin, por ishte për ambicin dhe për interesin e vetë. Dhe gjë e më rëndësishme, me ndojojnë që do të mësojnë gjithë politikanët, është të kesh dignitetin të pranosh edhe vullnetin dhe verdiktin, po mërësi që kjo shkon kundër interesit tënd, por pa cënuar atë që është interesi... Identitetin, edhe dignitetin, edhe interesin e madhë. Dhe interesin e madhë, po themi në këtë rast, interesin e partijës, sepse Gerti mund këtë pasur shumë pa drejtësi. Njën ato ishte rasti i mos përfshirës listë, por edhe vendosja në listë në 12, në fakt, dikush taj që Basha vendonë që do merte shumë, Basha e dinde që nuk do merte shumë. Mund t'ishtë edhe për djegje. E kupton, pra mund t'ishtë edhe për djegje. Dhe pa mërësisht saj, Gerti nuk doli kur të cimën të ngrinë të gjishtë në akuzës, ishte i mërzitur nga mëgjesë dhe rindarë. A i shprejnë të pakënajsime neve, po pa tjetër që po. Pra nuk ishte njëri pa nervë. Por, kjo është kishtë taj qytetari sa që nervi nuk e mund të kur, dhe kjo është në pjesa individuale. Por po them dhe njerë, nuk ishte nevoj Gerti për politikën. Qartas i sot të tregon kohë që politika ka nevoj për Gerti, por Gerti ishte për jashtimi.